Tirana është përballuar i më të keq të quajtur si stuia ciarian mes ditën e kësaj të premte, teksa shirat e dendur kanë përmbytur kryeqytetin, ndërsa janë paralizuar lëvizjet e automjeteve dhe këmbësorëve, edhe Lumilana ka dalë nga shtrati një situatë jo zakont kjo. Problematike ngelet situata pranë pallatit me Shigjeta ku një pjesë e aksit është përmbytur. Ish kryeministri Sali Berisha akuzohet nga SPAK për korrupsion pasiv për çështjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani, ndërkohë që dhon drejti ka përfunduar pasekurave. Në konferencën e prijavshme për mediat Berisha u pyet për çështjen e hapur dëtimit SPAK dhe për faktin se do të paraqitet apo jo të hënon në GJKO, ndërsa i pyetën nëse kaosi i krijuar në parlament nga opozita do të shfryzohet nga Rama për qëllimet e tij. Berisha tha se nuk ka forcë në botë që e ndal opozitën të arrijë qëllimet e saj. Teksa na ndajnë vetëm 17 ditë nga ndeshja e fundit në grup me ishut Faroe, biletat kanë avulluar duke u shitur në korekord. Federata Shqiptare e Futbollit nxori në shitje mbrëmjes së njëjtës biletat për përballen që do zhvillohet më datën 20 nëntor dhe interesimi ka qenë jashtëzakonshëm edhe pse përballë do të jetë skuadra e vendit fundit. Mjaftoi vetëm një orë që biletaria online të provonte sërish ngarkesën e madhe në sistem me të njëjtin skenar si në përballen e fituar me check-in. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka raportuar në kuvend në lidhje me marrëveshjen e arritur në Bruksel në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve me Beogradin. Kurti duke u drejtuar deputetëve të LDK-s tha se Beogradi nuk është interesuar të nënshkruaj marrëveshje me të. Kurti deklaroi para deputetëve se nuk mund të ofrojë detajet të draft statutit, por mund të jap vetëm qëndrimin e tij politik që sipas së cilit ky draft ofron njëjën nga Serbia dhe nuk është zajetnic. Kryetari i LDK-s Lumir Abdixhiku ka reaguar pas fjalës së Kurtit duke thënë se ndoshta e kupton, por nuk e mirë kupton. Bëhet fjalë për jetë humbura për një kaos që është shuar nga ai, për teksa ironie. E kam të vështirë ta kuptoj kundërthënien e vazhdimsi. Jam i gatshëm ta nënshkruaj qyrsonde, por s'e kam pranuar. Ndërkohë duke u ankuar për mos transparencë, Abdixhiku tha se nga ato deklarata që than presidenti e kryeministri për draftin e stacionit që e kam parë dokumentin, ka kontradita. Drejtori i Agjencisë për Siguri dhe Informacion të Serbisë Aleksandr Vulin pak muaj pasi u sankcionua nga Departamenti i Thesarit Amerikan ka dhënë dorë që nga kjo pozitë. Në një deklaratë për media Vulin tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian po kërkojnë kokën e tij si parakush për të mos vendosur sanksionet ndaj Serbisë. Unë nuk jam shkaktari i shantazheve dhe presioneve ndaj Serbisë dhe botës serbe, por nuk do ta lejoj veten të jem shkaku i shantazheve dhe presioneve ndaj Serbisë dhe botës serbe. Për këtë arsye po paraqes dorëqen time të parevokueshme nga posti i drejtorit të BIA-s, thuhet në njoftim.